Bardhok Plana, i cilësuar si kumbari i Shkodrës, është ekzekutuar në mbrëmjen e së dielës me armë zjarri. Krimi ndodhi në rrugën Shkodër-Koplik rreth orës 21, ndaj 46 vjeçarit të shkëlluar me brëshëri automatiku, teksa po lëviste me makinën e tij tip Range Rover. Për shkak të plagëve ai ka ndruar jetë në vend. Pak metra larg vendit ku u vra Plana, ju gjetë edhe një mjet duke u djegur. Autorët, duke përfituar nga errësira, kanë mundur të largohen pa lënë gjurmë. Policia në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë ngritur pika kontrolli për të bërë të mundur kapjen e autorëve. 46 vjeçari është një emër shumë i njohur për drejtësinë shqiptare, por edhe atë belge. Një vit më parë operacioni Forca e Ligjit i dërgoi formularin për justifikimin e pasurisë, pasi ka qenë arrestuar dhe dënuar për disa vepra penale, me së tjerash në Belgjik për trafik të qenieve njerëzore. Në dhjetor të 2018, Plana i ka qenë në gjykim për pastrim parash, falsifikim dokumentash dhe ndërtim pa leje për një pallat të vlerësuar 2 milion euro. Ai ka rënë në pranga në vitin 2018 pasi dyshoi se kishte ndërtuar pallatin 10 katësh në Shkodër me para nga burime kriminale dhe pa leje ndërtimi, i cili u sekuestrua. Në vitin 2014, Bardhok Plana i akuzua për trafik droge, por i shpëtoi arrestimit. Aso kohë u raportua se kumbari i Shkodrës u fshen në makinën e ish deputetit Mark Froku për t'ju shmangur arrestimit.